Prindu shenjë së bricjapit, ju më në fund gjeni me sa duket atë që quhet personi që më do, personi që kujdeset për mua. Ose kuptoni që ky person ekziston në jetën tuaj, ose vini re që të gjithë ata që do dhe nafër jush, ju a duan të mirën dhe bëjnë çmos që ju të mos vuani, bëjnë çmos që ju të mos lodheni, bëjnë çmos ju ta keni çdo gjë të sistemuar në jetën tuaj. Pra ne të themi që kësaj jave nuk do lodheni për të realizuar gjërat tuaja, sepse me sa duket shumë qartë, ose shumë e qartë, që persona të tjerë kanë për të qenë ata që do ju ndihmojnë për të arritur qëllimet tuaja. Pra nëse jeni duke përjetuar një impenjim të madh në punë, bashorti ju vjen në ndihmë. Nëse ju duhet një ndihmë sociale, ekonomike, financiare, përsëri, ka persona që ju vinë në ndihmë. Nëse, themi tani, përjetuat një ndarje ose një largesë ose një ftoje nga personi që konsideroni personin e jetës tuaj, të zemrës tuaj, them se ky kthehet. Kthehet në jetën tuaj dhe kthehet i penduar ose kthehet i bindur se do të jetë me ju. Dhe në këtë rast është i vetmi rast ndoshta që unë do të thosha pranojeni. Dhe sikur mos e thosha unë, përsëri ju do e pranoni ta si vetë fjalë. Por që di të them se kësaj herë e ka seriozisht, kësaj herë e ka seriozisht e ka kuptuar dhe vetë, është bindur 100% që jeni personi jetës së vet. Kërkon ta kaloj jetën me ju, do bëj çmos të tregoj se ka ndryshuar ose se mund të mbështeteni te ky person, por për çfarë lloj çështje tjetër pastaj, sepse normalisht do të gjithë jeni në një situatë të tillë ku keni qenë me dikë dhe jeni ndarë dhe tani ai kthehet i penduar dhe ju jepet përsëri mundësia të keni një fillim të ri dhe që normalisht ja vlen. Por ka dhe shumë prej jush që kanë nevojë për ndihmë në jetën e tyre, që nga që në përditshmërinë e tyre jeni një nën që ka shumë impenjime, keni nevojë për bashkë, nëse keni nevojë për persona të tjerë që t'ju vinë në ndihmë, atëherë kjo ndihmë vjen. Jeni një person që nuk e di, kërkon të arrij një pozicion të caktuar, ta se dërgon si vin diku, po që e di shumë mirë që ai vend është çik i vështirë. Okej, çu deri se si dalin persona që ju ndihmojnë, bëhen ndërmjetës apo jo. Jeni në një marrëdhënie çik ku ka problematika, vetë shoqëria është ajo që ju sjell përsëri në kontakt me njëri tjetrin ose quhet regulatori i situatës, pra rregullohen situatat caktuara. Pra, në çfarë lloj fushë, forme dhe mënyre ta marrë këtë gjë, i bie që ju keni ndihmë, ju ofrohet ndihmë, mund të jeni të lumtur brenda kësaj jave sepse duke qarë që ju mund të merreni me çështjet tuaja, jetën tuaj dhe problematikat e jetës tuaj zgjidhen pa u lodhur më fare, pa u munduar fare, por në vjet të përgjithshme jeni të lumtur pse? Sepse kuptoni që jeni me shumë fat, pasi keni personat e duhur në jetën tuaj, keni persona që ju duan, keni persona që ju mbështesin, keni persona që do bëjnë çmos që ju të arrini atë lloj suksesi që ju takon të keni në jetë. Pra brenda kësaj jave keni për të pasur me të vërtetë shumë, shumë ndihmë dhe duhet të përfitoni normalisht nga kjo lloj ndihme që po ju ofrohet, sepse ka momenti fundja, ju jeni mësuar të bëni çdo gjë vetë, por që nuk ka asgjë të keqe nëse normalisht dikush ofrohet të bëj diçka për ju. Kështu që them se bravo, do me thënë, nuk e di, në një marrëdhënie në çift, them se keni gjetur personin e jetës dhe më në fund vendosni të jeni bashkë. Në një bashkëpunim e kuptoni që ky është bashkëpunimi i jetës tuaj për cilin ka shumë keni pritur dhe që ju ekzalton, ju sjell pasuri dhe ju sjell mundësi për të bashkëpunuar me persona që mbase ndodhen dhe jashtë shtetit, të mëdha që po ta them asnjë, në këtë rast nuk mund të kishit imagjinuar. Përse i përket çështjeve të përditshmërisë tuaj në familje, duket shumë qartë që keni ndihmën dhe ju ofrohet ndihma e dur, ajo që ka shumë kohë prisnit që të kishit jetën tuaj, ose thjesht jeni të lumtur dhe të plot me jetesën që bëni dhe me personat që ndodhen pranë jush. Pra është një javë shumë e rëndësishme për bashkëpunime me sa duket dhe për çështje familjare, ekonomike, financiare, çfarë do gjë që ju duhet të zgjidhet në jetën tuaj ose për cilën keni nevojë, për rikthime as i bëhet fjalë që mund t'i pranoni kësaj here dhe them se keni për të qenë të çliruar ose keni për të qenë të qetë, sepse nuk do ju duhet juve të merreni me çdo gjë, por keni për të pasur ndihmë për të realizuar ato gjëra që duhet të realizoni.